I nderuar kryetari ku vendit, Zoti Konjufca, Zonia nën kryetare, Zonia Bogujevci, i nderuar kryeministër Zoti Kurti, zëvendës kryeministra e ministra të kabinetit qeveritar, shumë të dashur kolegë të deri tanishëm, deputet të legislaturës të tetë, të, të, të nderuar të pranishëm mësafirë, përfatsues të vendeve mike, miqë të anë të dashur që kur nuk na undatë, të nderuar përfatësues të institucionet të siguris, të dashur përfatësues të medjave, falimderit për durimin dhe pjesmarjen, fort të dashur qytetar të Republikës e Kosovës e ju mërgat e dashur. Êshtë nderi madhë për mua që me bekimin tuaj, e mbi të gjitha me vullnetin e qytetarve të Republikës e Kosovës, që ju drejtohem nga foltoria këti ku vendin në cilësin e presidentës sa po zgjedhur të vendin tonë, dhe të ashprej mirë njojën time të thellë dhe për ulljen para besimit tuaj, që ta drejtoj vendin në 5 vitet e ardhshme. Vullneti juaj, qytetarë të ndëruar, i shprejhur me 14 shkurt, si dhe vendimi i sotëm i kuvendit për posë që më bëjnë derin më të madhjetësor, më veshin një kosisht me shumë përgjëtsi. Dashuria për Kosovën, vendin tonë, dhe për bashkë vendasit tonë, ka qenë motivimi mëj madhë në gjitha hapë të jetësime politike, dhe do të vazhdojnë të jenë udhërëfyesi im për herë. Sot është dita e Kosovës, është dita juaj, është ditë në të cilën vullneti juaj të dashur qështetarë, i shprehur me 14 shkurt, po plotësohet dhe në të cilën institucionet e vendit të dalan nga ky vullnet po konstituohen plotësisht. Është dita e Kosovës sepse përfaqësuesit tuaj të zgjedhur, duke respektuar plotësisht vullnetin tuaj, sot jo vetëm se po e përmbyllin dinjitetshëm një kapitin të zgjedhjeve demokratike, por po e vullosin edhe njërin ndërshembujt më të mirë të funksionimit të demokracisë duke respektuar më pilot një vullnetin e qytetarve të tyre. është dita në të cilin ne dëshmojmë edhe njëherë, si kurse shumë herë në historinë tonë, se me urti e vendosëmëri ne dim të i përbalojmë sfidat dhe të japim atyre kuptim. Në këtë ditë, përkushtimi juaj po jetësohet dhe vendosëmëria juaj që ta realizoni ndërëntuaj, ta rrisni e ta zbukuroni atë, me besim të pathyër në të ardhmen, po jetësohet. Sot po e përmbyllim parathënjen e historisë së re të politikës në shtetin e Kosovës, që filloi të shkruhet me 14 shkurt e 22 mars, për t'i hapur rrugët kapitullit të parë të sukseseve të cilin do ta shkruajmë të gjithë së bashku. Të dashur qytetarë të Republikës, sot Kosova zgjodhi edhe një herë një presidente grua, Për të gjitha vajzat e vogla që mund të jenë duke na shikuar në këto momente, shpresoj që ju për herë ta mbani në mend këtë që po e them tani. Vajzat e kanë vendin vetëm aty ku ato vetë dëshirojnë, aty ku ato çdo natë ndërrojnë, aty për çka ato punojnë fort e me zell. Pa parasysh nëse ndroni të bëheni presidente, juriste, mjeke, ndërmarë se inxinjere, police, ushtare, apo shfarë do profesionit tjetër që ua do zemra. E për të cilin punoni, mos undalni, mos endalni hapin të uaj kurë. Gjdo gjë është e mundur e gjdo ndër e juaja mund të bëhet realitet dhe për këtë duhet të besojmë bashkë fort. E gjersa ju ullëtoni në për etapat të ndryshme të jetës suaj drejt majave, unë do t'ju shoh me admirim, do t'ju mbështes me gjithë mundësit që kam e tërqenjën time, do brohoras gjdo arritje tuajën, do t'ju përkra e do jem pra njush kur të sfidoheni, e do të krenohem aqë fort sa herë që ju do të triumfoni. Në ditë si kjo gëzohem shumë për faktin po që shambulli që poja Republika jonë, me përfatsimin e gruas nivel institucional, qofë në presidencë, qeveria apo kuvendë, është model për të ndjekur edhe nga disa prej demokracive më të konsoliduara. Institucionet e vendit tonë gjithë një më shumë, por reflektojnë strukturën e shëqëri sonë e historinë tonë të larmishme, por kemi edhe shumë punë për para. Të ndëruar të pranishëm, ne nuk kemi nevoj të shohim asë për te i kësaj sale, për t'i kuptuar vuajtjet e të mërshme të popullit tonë, e sakrificat e shumëta në për të cilat kaluam si popull shqiptar, bashk edhe me komësit e tjera që sot janë këtu prezent. Historia jonë është historia edhe njerëzve përfatsues të ullur në këtë salë. është historia e të mbjetuar së dhunës seksuale gjatë luftës e cila sot është ullur në radhen e partë të kësaj sale. Zonja Krasnici është vetë historia jonë, është dhimbja jonë e përbashkët, por mbite gjitha është simbol i forcës sonë i forqës popullit tonë. Në anën tjetër, në nënkryetarët kuvendit kemi zgjedhur bashkarisht, të mbjetuarën e masakrës ndaj familjeve Bogujevci i Duriqi, një ndër masakrat e shumë të ndaj popullit tonë, grua e cila simbolizon rri e shpresës e të shëndresës e mbi të gjitha të misionit për të treguar të vërtetën. Në qeverisë sot kemi ministra që kanë mbjetuar masakrën e Dubravës, dhe para të gjithë ne tregojnë se janë simbol i mos para as një sfide. Donika, vajza e herojit Jusuf Gërvala, është vënë në kryet të Ministrisë e Jashtme dhe Diasporës për të dëshmuar fatin ton të përbashkët me mërgjimtare ton, të, të cilët përfatsohen edhe nga arme në qeveri, nga mërgjimtare të cilët jetojnë me shpirtin e vrarë për mungesën e gjatë të atë dheutë. Ata në thërrasin gjdo dit që ta jetësojmë amanetin e herojmë vetohan e të punojmë për shtetës e drejtës e shtetë demokratik në të cilin vlerat njërzore respektohen e promovohen. Në opozit kemi deputet të cilët humbëm prinderit edhe pas luftës, vetëm e vetëm, psa ata i qëndruan besnik, ka uzës për liri, pavarësi dhe demokraci. Në kryet të qeverisë ndërkaqë sot, është kryeministri ynë, një ish i burgosur politik që njohu fytyrën e vërtet të agresorit në përkazamatet e egra të një regjimi te për të egr. Se cilin nga ta e shumë të tjerë sot në këtë salë, që dhanë më të shtrejntit e tyre, edhe familjarët e tyre, që dhanë mundin djersën e tyre për liri, sot shpërfaqin një faqet të rejtë të historisë e Kosovës, që është këmgulja jon e përbashkët për ta jetësuar shtetin ton. Bashkë që të gjithë ne e kemi këthyër dhimbje në fuqi për bashkëve primë në dërmjet qytetarve ton, të cilës do etni e besim qofshin ata. Ne jemi fëmijët e prinderve që gjdo ditë uzgjuan e gjdo natran no në gjumë me brengën për vendin ku i rrisnim fëmijët, me brengën se si do t'i shkollojnë kur shkollat mbylleshin, se si do t'i ushqenin familjet kur ata u larguan dhunë shumë nga puna, me brengën se si do t'na mbronin nga një regjim që synon të shfarosjen tonë. Pra ndaj sot se cili prej nesh, prej hemir njohje në thellë, ndaj prindërve tonë, gjeneratën e sakrificës së madhe për ne. Ndaj parardësve tonë që përjetuan dhunën më mizore, në mënyrë që ne sot frymojmë lirëshëm, e që të mund të flasim po në këtë sol nga e cila ishin dëbuar për facu në vitin 1989. Sot Kosova rishta s'po e jep shembulin e mirëkuptimit për vlerat e përbashkëta të demokracisë, pra ndaj edhe sot është dita e Kosovës, dita e demokracisë sësaj. Mlejoni andaj që në këtë ditë të veçant për qytetarët dhe institucionet tona, tjuftoj që së bashku ku t'i kujtojmë dhe t'u ashprejmë mirë njohjen ton të thellë, të gjith atyre që kontribuan që sot ta kemi shtetin ton. Ta kujtojmë rolin e ideatorit e projektuesit të pavarësisë të vendit, arkitektin e shtetit ton, doktor Ibrahim Rugoven, ikonën e përbashkët të lirisë, njeriun e dieve i cili politikës dha dimensionin më të qmueshëm të saj, dimensionin human. Historia jonë është historie për pjekjeve të përbashkëta dhe të qëndruarit fort ofër njëri tjetrit, në qastet të gëzimit të madhë, por sidomos në ato të sfidave të mdha. Historia jon është historie për kushtimit dhe sakrificës së paskaj njerëzore. Prandaj, ti kujtojmë sot bashkarisht heron heronjetan, të cilët lirin e vendit e patën idealin më të qmuar jetësor. Të kujtojmë të rimrin e jash zakonshme e sakrificën e komandantit të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, Adem Jasharit, së cilin ushtar të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, gjithë familjen Jashari, të cilët u sakrifikuan për lirin e vendit, të gjithë dëshmore të herojnët, të gjithë të pagjeturit, martirt e shumë të përfshi gra, fëmi e pleqë, si dhe të gjithë njerëzit e mirë të këti vendi që sakrifikuan gjithë dëgjë për lirin tonë të përbashkëtë. Kujtojmë 1.133 fëmijët e vrarë gjatë luftës në Kosovë, lullet e barda të Kosovës që u këputën ende pa qelur mirë, me ëndrën e tyre të fjetur mbi balë, por që u shëndruan në lullën e liri sonë, si dhe gratë e burrat e këti kuvendit të cilët e jetësuan vullnetin ton për tjetuar të pavarur, duke shpalur shtetin më të ri Evropian dhe neve Evropianët e vjetër në rikëthyen në shtetarët e ri. Të nderuar deputet e shumë të dashur shtetar. 22 vjetë më parë, djemët dhe vajzat tona u detyruan të luftojnë për shlirim, të kësa sot vajzat e djemët e forësë sonë janë bërë pjesë e misionit të parë pashruaj të partnerit ton strategjik shteteve të bashkuar atë Amerikës. Sot nga këj vend, ne mendojmë edhe për ata që janë largë shtëpis e që ndodhen në këtë mision pashruaj janë ushtarët të anë nga kontingenti i parë pashruajtës të cilët sa po ka njësur misionin. Ata janë krenaria jonë nga se nga një vend që përjetoj luftën ne sot po bëjmë hapa për para për të dhënë kontribut në pacjen globale. Forca e sigurisë të Kosovës, ushtria jonë, është ushtria më e re në botë që përgallon periudën e tranzicionit, por është ushtria me besimin më të madhë qytetarë. Dhe pikrisht, profesionalizmi dhe besueshmeria e qytetarve, ndaj forcës e siguris është garancia më e madhe për sigurin ton dhe më gjerë dhe garancia më e madhe për ta realizuar synimin ton strategjik për antarësim në NATO. Historia jonë krahas dhimbjes është edhe historia shpresës dhe nga dhënjimit mbi të keqen, në të cilën rukëtim e patëm për herë për krahjen e mishvetan të shumët. Ne do të jemi përjetësisht mirë njohës atyre të cilët jo vetëm që u reshtuan krah popullit të Kosovës në synimin e ti për liri e pavarësi, por që ndruan krah nesh edhe në ndërtimin e shtetit të Kosovës. Ne sot kërkojmë gata të vazhdojnë të qëndrojnë krahnesh në synime tona të përbashkëta për integrim të shpejt në strukturat euro-atlantike, për zhvillim të ekonomisë, për garantim të baraziz dhe për prosperim të përgjithshëm të vendit. E mbi të gjitha të qëndrojnë pra në mbrojtjen e vlerave të liris dhe demokracis të cilët i ndërtuam bashk, po i mbrojnë bashk e do t'i gëzojnë bashk. Në mesin alatëve tanë të shumë t'janë tri shtylla në të cilat jemi mbështetur fort, e na kanë qëndruar pranë gjithë një. Shtetet e bashkuarat e Amerikës e populli lirë Amerikanë, me cilët nëruaj mitësi të hershme dhe të përhershme. Bashkimi Evropian, e mbretria e bashkuar, Bashkimi Evropian antarësimin cilit mbetet objektiva jon strategike që artazi e shprehur me vullnetin e popullit dhe vullosur në kushtetutën e Republikës e Kosovës, dhe si shtyllet rejt Republika e Shqipëris me cilën ruajmë në tërshëm raportet të veçanta, komptare, kulturore, gjusore, politike. U jemi që të gjithve thelsisht mirë njohës. U jemi mirë njohës e popujve të qytetruar evropianësi dhe gjithë botës demokratike për mbështetjen, që ne e ka nëfrua në synime tona. Êshtë në traditën tonë që mitësi t'i kriojmë, por edhe t'i ruajmë sepse, si që thonë të gjithë këtu në Kosovë, shtëpia jonë është edhe e mikut. E Kosova, sa do që mund të jetë afer ose largë geografikisht, do t'a ketë gjithmonë derën e hapur për të gjithë jo mishë të nderuar, e në mendje e zemrën e gjdo Kosovari do të kultivohet për gjithmonë respekti e mirënjohja njohja e thellë, për mitësin e për mbështetjen tuaj, në momente tona më të rënda. Të dashur qytetarë, si drejtuese e institucionit më të lartë, si president e Republikës së Kosovës, si president ja juaj, shrydzoj rastin të ftoj të gjithë politikanët e këti vendi që së bashku të ndërtojmë kulturën politike të bashkëpunimit e të tolerancës. Të mirë kuptimit me njëri-tjetrin dhe të përkushtimit për shtet ndërtim që shkon përtej ngjyrave politike. Bashkëpunimi me qeverinë e Republikës së Kosovës, si dhe me të gjithë përfaqësuesit e qytetarëve të zgjedhur në kuvent, uroj të jetë i përhershëm dhe dinamik, në mënyrë që të sigurohemi se Kosova do vazhdoj të vazhdojë të jetë vendi i qytetarëve të saj, që dallimet mes nesh në pikpamje politike, kulturore, religjioze të jenë shtys për kohezion nacional që diversiteti i mendimeve të jetë thelbi i sjelljes për vlerat e përbashkëta që qëndrimet e ndryshme edhe në këtë kuvent të anëzisin kultivimin e mëtejmë të frimës të demokracisë. Të nderuar deputet, të nderuar qytetarë të Kosovës, unë u dhëhqem nga vullneti juaj, sepse jam e bindur që vullneti juaj të dashë qytetar është u dhërëfyesi më korekt e mëj sinqert në mënyrë që të mund të shërbej më së mirë i vendit tim. Ne kemi dëshmuar tradicionalisht kultur të bashkëpunimit dhe fëqinësi së mirë. Këto janë dërvlera tona më fisnike të cila do të vazhdojmë t'i kultivojmë edhe më tutje. Por në të njëjtën ko, ne do t'a thellojmë për pjekjen për shtetë në dërtim e demokratizim, për vendosje të drejtsis e gjetje të drejtsis për të gjithë. E sidomos për gjetje të drejtsis për të gjitha viktimat e luftës. Që për shumë ga ne është edhe e tashmja me të cilën jetojmë gjithë dhëtë. E gjersa do punojnë pa undalur që drejtësia të jetë e vetëmia përgjigjë në dajqdo pa drejtësie, drejtësia e plotë për vendin tonë nuk do të arrihet për deri sa Serbia të vendosë para drejtësis kriminelit sërb që kanë kryer krime lufte, krime kundër njerëzimit dhe gjenocid kundër popullit të Kosovës. Dhe kjo është e vërteta që nuk mund të amohoj askush kanë dodhur parasyve të tërë botës. Dialog është vërtet rruga që kemi për para, por a i duhet të jetë i drejt e i barabart. E po a që ja do të arrihet vetëm kur të shohim pendes nga Serbia, kur të kërkohet falje nga jo dhe kur të vihet drejtësi për ata që kanë pësuar nga krimet e tyre. Më të dashurit qytetar të vendit tim, këto nuk janë kohë të leta për Kosovën e asë për mbar njërzimin. Sfidat janë të shumëta veçanërisht ajo me pandemin, e cila kërkon që ne të bëhemi sërish bashkë që të mund të luftojmë atë. Pra ndaj leti që ndrojmë pran njëri tjetrit dhe t'i apim për kraje qeverisë të vendit në menajimin e saj. Në këtë sfid, fitoria e suksesi nuk janë vetëm të njërës palë. Fitoria do të jetë përbashkët dhe vetëm të bashkuar do të mund të bëjmë të mundur. Për më shumë se një vitë, Njerëzimi po përbalët me këtë të keqe, kemi humbur shumë jetë njerëzish, e të tjera dhe mund të humbim. Shumë dhe pune janë shuar e për plot mundësi zhvillimi po ashtu. Por për gjatë këti viti, ndodhen edhe mrekuli, gëzime, e vazhdoj të nga dhënjej e mira mbi të keqen, sepse vazhdoj të linë të jeta. Sfidat e pandemis shkaktuan inovacion në mënyrën se si bëjmë biznes, si trektojmë, si ndërveprojmë, e thirjet për distancën fizike e izolim i shtuan për pjekje tona të përbashkëta për solidarizim. E në mënyrë që të mira të vazhdojnë të mbajnë ritmin, do t'ja dalim vetëm kur qëndrojmë të bashkuar, kur veprojmë me maturi e me vendosmëri. Sot qëndroj për para jush në këtë sal e për balë qytetarve të vendit tim, duke qenë e vedishme për pritëshmërit që i keni. Jam e vedishme që për gratë e Kosovës, të cilat në këto zxedje aqë shumë e përkrahë ndryshimin, u rilind edhe njëherë besimi se vajzat e Kosovës nesër mund të jenë në vendin e gjithë se cilit prej nesh. Jam e vedishme që ato presin nga ne që të mberemi me të gjitha sfidat që sot përbalet gruaja dhe vajza Kosovare. Jam e vëdishme që personat me nevoja të veçanta presin që bisedat që i kemi bërta shësa ko të fillojnë të gjenë zbatim. E unë ju premtoj që ashtu si që kemi bashkë biseduar, po kështu bashkë kemi për të punuar për të garantuar jetë me dignitet, qasje e përfatsim. Sepse ne nuk ja kemi dalur do të si shtetë, deri sa t'ja dalim të kujdesemi mësë mire për ata që kanë nevoj mësë shumë t'i për ne. Kështu e mas dhe vlerësoj unë suksesin e gjdo përpjekjeve tonë për progres në shtetë ndërtim. Jam e vetë se prindërit presin zhvillim e vendet pune për bit e bijat e tyre të cilët do duaj të vazhdonin jetën e vepre në Kosovë. E unë ju premtoj që së bashku me ju, së bashku me deputetet e këti kuvendi, e me qeverin e Republikës sonë, do të punojmë dit e natë që perspektiva të jetë sinonim për Republikën tonë të rejë. Por jam edhe po ka qe vedishme që ka endë shumë zëra që nuk kanë depërtuar e nuk i kemi dëgjuar. E juve ju premtoj që do të jemë sy për të identifikuar vendodhjen tuaj e vesh për të dëgjuar nevoja tuaja. Misioni ju në të dashur, deputet, është shumë shumë se sa angazhim politik. Nga që gjdo misioni nisur me bekimin e qytetarve e që derivon nga vullneti qytetar, është mbitë gjitha mision fisnik është misioni shenjt. Andaj nga ne pritet të dim të dalojmë se si të ndajmë të mirën nga e keqja, të drejtën nga e pa drejta, të bëjmë diferencën në mes të tashmës dhe të kaluarës, të dim se kur është koha e dur të ndërmarim veprime madhore të përbashkëta, duke u siguruar që shdo vepremi yni në asjel një hap më afer me Kosovën për të cilin flasim ka që shumë. Një hap më afer Kosovës ashtu si që duam e ndërrojmë në sotë, e kanë ndëruar shumë e shumë breza paranish. Të luftosh pa drejtësisht e të sfidosh veprimet e gabuara, të shtysh për para kauza që e përmirsojnë jetën e njerëzve që në rëthojnë, të qëndrosh fort prapa bindjeve tuaja, kure di që diçka është e drejt dhe duhet bërë, nuk është thjesht që është tje e një vote apo deklarimi publik. është përmbushja më e madhe, është arritja më kulminante në realizimin me sukses të misionit tonë në këtë rrugtim të përbashkët politik. Veprime të tila, veprime guzimtoare, veprime që i apin krah shpres në gjallës historison, janë dëshmia më e postërt e madhështis të se cilës e se cilit nga ju. Të dashur qytetarë të venditim, Sot zotohem para jush se do të punoj gjdo dit që ta forcoj mëtej shtetin ton, Republikën e Kosovës, sundimin e ligjit, të garantoj mbrojtjen e lirive semelore njerëzore dhe tjetës e dignitet shme për të gjithë. Sot zotohem se do të ambroj gjdo pëllëmb, gjdo pëllëmb të Republikës son, dhe do të angazhohem pa kursim për të garantuar pacenu shmërin e integritetit territorial institucional e të sovranitetit të vendit. Kosovën duhet ta bëjmë gjithë një e më të fort, sepse është më më dheu ynë, gjaku e mundi i brezave të tërë dhe trashëgimia që ne u alëm pras brezave pas neshë. Si presidente e të gjithë qytetarve pa dalim, do të sigurohem që interesu ju nacional të jetë mbi të gjitha, që kushtetuta jonë të jetë udhërëfyës i uni për hershëm, që aleancat me mishtan të ruhen e të thelohen, që kapitali jash zakon shumë njerëzor të fuqizohet e të angazhohet, që e drejta të sundoj, që natyra dhe jetë ambitë të mbrohet, që inovacionit të lullzoj, që barazia të kultivohet e puna e mundit të shpërblehet. Unë do t'jem presidentja juaj, presidentja të gjithve, e prirë nga gjithë përfshirja në vendimarje, e unifikuese në sfida e në të arritura. Në këtë ditë të madhe, kur vlezrit e motratan të krishter festojnë pashkët, të rikujtojmë shpirtin e kësaj feste ku dashuria nga dhënjen mbi u rejtjen, e mira mbi të keqen, e shpresa mbi shgënjimin. Ne duhet të flasim më shumë me njëri tjetrin, duhet ta demonstrojmë shpirtin për bashkues dhe zotohem sot para jush se unë do t'i prij kësaj nisme. Ne nuk jemi shumë për të ndarë në ne dhe ata. Ne të gjithë jemi një, qytetarë të Republikës sonë të dashur, të cilës i dedikohemi përjetësisht. Ajo që ndronë fuqishëm, mbilirin, pavarsin dhe demokracin të cilën po e fuqizojmë gjithë do ditë e më tepër. Dera ime si presidente do tjetë hapur për të gjithë, nuk do të ketë parti nga pozita e opozita. Të gjithë bashkë jemi në shërbim të Kosovës, ndaj mbi këtë parim, unë jam vetëm njëra nga ju që po e vazhdoj dhe e presidentës e vendit, të cilën e mora në rëthana jo të zakonshme, për të vazhduar në rëthana shpresoj më të zakonshme, në rëthana më shprezdënse. Pra ndaj edhe njëherë, dua t'ju falenderoj, nga thëllësia e zemrës, gjithë se cilin nga ju, deputetë ndëruar për besimin e dhenë, falenderoj se cilin nga deputetët e koalicionit tonë të përbashkët, me cilin ndërtuam rukëtimin tonë, rukëtim këj bazuar mbi kauzën dhe mirëqenjen e qytetarve tonë, mbi kauzën e drejtsis për të gjitha ta. Dua ta falenderoj Kryeministrin e Vendit, të gjithë ministrat dhe të gjithë qeverin për bashkëpunimin, me shpresën që këj bashkëpunim do të thellohet edhe më mëtej. Dua t'i falenderoj kolegët nga Lidhja Demokratike e Kosovës, në krye me kryetarin Abdi Gjiku, me të cilët kam bashkë uftua rëth 21 vite për kontributin e tyre në ndërtimin e institucioneve të vendit. Dua t'i falenderoj edhe deputetet e tjerë, deputetën Rëshitaj, deputetën Grainca, deputetin Patsoli, të gjithë deputetët që përfatsojnë komunitetin Turk, Boshniak, Rom, Ashkali, Egjiptas, Goran, që të gjithë bashkë sot dëshmuam se Kosova është atë dheu uni për bashkët. Në tërkash për deputetet që sot nuk janë në këtë salë, zotohem para të gjithve se do t'jemi bashkë në gjdo sfid e në gjdo fitore për atë dheu në tonë Republikën e Kosovës. Të dashur, qytetar, kur zgjedhet rruga e drejt asë njëherë nuk është e letë, e pengesat janë të më dha. Por kur përbalën e me to, kujtojeni gjithë një atë që heroj unë komptar Jusuf Grvala e shkroj si mësim që kishtë marrë nga nëna e ti nëna ajshe. Rruga e nderit është më e zorshmja, Por është e vetëmja rrug e drejt për njeri unë. E kush është munduar për nderë, nderë ka gjetë. Në këtë rrugë të dashur kolegë, të dashur përfacues të popullit, shpresoj të ju kem të gjithve bashkuthtar. Në aprift e mbara, Zoti i Bekoft, qytetarët e Kosovës, Zoti i Bekoft, Mishtan, Zoti e Bekoft, Republikën tonë, ju falim derit.